Mos u çuditni, të korruptuarit gjenden kudo, edhe në departamentin e shtetit Amerikan mund të ketë, madje nivelet më të larta. Korrupsioni është një smundje që s'ka mundur të shqiptoj asnjë administratë shtetërore. Të flasim konkretisht, në mbështetje të Vučićit dhe hegemonisë së tij rajonale, u dalluan Christopher Hill dhe Gabriel Escobar, të cilët tani do të ndajnë fatin e tyre me autokratin serb. Nëse konstatohet se Hill dhe Escobar ishin në një lloj ndikimi korruptiv nga Beogradi, kjo do të hapë kutinë e Pandorës me probleme serioze për administratën amerikane. Lojërat geopolitike janë një biznes shumë i çuditshëm dhe mashtrues. Rrethanat ndryshojnë pothuajse çdo ditë dhe për këtë arsye planet afatgjata të fuqive të mëdha botërore janë subjekt i ndryshimeve tektonike. Këtë më së miri e ndjen në lëkurën e tij autokrati serb Aleksandar Vučić, të cilit deri para dy muajsh i dukej se ishte i paprekshëm dhe se kishte mbështetjen e Perëndimit, të Rusisë, popullit, madje edhe vetë Zotit, për synimet e tij patologjike hegemoniste. Perëndimi mbi të gjitha ambasadën amerikane në Beograd e udhëhequr nga Christopher Hill dhe ndihmës i tij administrativ i dërguar i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar e shihnin Vučićin pothuajse si një faktor paqe dhe stabiliteti në Ballkan. Pas ndryshimit qeverisë në Maltëzi dhe pas largimit Milo Djukanovićit nga posti presidencial, u dukë se Vučići dhe grupi ti autokrato hegemonist kishin një rrugë të hapur për të krijuar një botë serbe, pra, si që është formuluar në mënyrë eufemike si Balkani hapur. Me gjitha të, brenda vetëm dy muaj, gjithshka ka ndryshuar rënsisht. Perëndimi i landuar nga autokrati serb, për cilin tani me siguri e din se nuk ka fuqi të shkëputet nga përqafimi i Moskës. Qytetarët e pakënaqur serbis po dalin masivisht në rrugë, sepse janë të ngopur me faktin se qeveria e tyre po merret me vendet e rajonit, veçanërisht me Malin e Zi, dhe ushqen çdo ditë tensione në Kosovë. Ndërsa brenda sistemi po kalbet dhe po shembet nën presionin e korrupsionit, nepotizmit, krimit dhe poltronëve të pa. Edhe pse dukej se Vučići mund ta luante pafundësisht lojën e uljes në disa karrike, mes Washingtonit, Brukselit dhe Moskës, regjimi autokratit serb është thyer prej kohësh. Largimi nga Vučići në Perëndim filloi kur Komisioni për punë të jashtme në Parlamentin Evropian miratoi një raport në fund të prillit, në cilin theksohej se Rusia përdor ndikimin e saj në Serbi për të tentuar destabilizojë dhe të ndërhyjë në shtetet sovrane fqinje. Kjo u pasua nga dy goditje të forta mediatike, njëra nga Amerika, tjetra nga Britani e Madhe. Në artikull në New York Timesit, i cili u transmetua nga pothuajse të gjitha mediat rajonale dhe u lexua nga miliona njerëz, Vučić lidhet me krimin e organizuar, mbi të gjitha me klanin Veljko Belivuk, dhe më pas British Guardin e përshkruan atë si një populist, prokleminini dhe autoritar. Në një artikull kushtuar tragedive të fundit në Serbi, një jehon të veçantë pati tekst i New York Timesit, i cili u përmend para Komisionit për Marrëdhëniet me Jashtë të Senatit Amerikan, ku Aleksandar Vučić u ekspozua ndaj një breshërie kritikash të ashpra. Bob Menendez, senatori demokrat nga New Jersey, i cili kryesoi Komitetin e Senatit dhe i cili ishte i qartë se Serbia është një vend ku Rusia ka ende shumë ndikim, shpërfaqi kritika të ashpra në adresë të Beogradit, kur Menendez pyeti këshilltarin e sekretarit të shtetit direkt në lidhje me shkrimin e New York Timesit në lidhje me Vučićin dhe nëse ai mund të fliste me një partner me atë sfond. Direkt tha se administrata besonte se raporti i New York Timesit ishte i besueshëm, gjë që ishte një lloj nokauti për autokratin serb. Ky ishte një aluzion i fortë se autokrati serb është gati të lishoj dorë dhe se Perëndimi, veçanërisht Washingtoni, më në fund ka filluar të interesohet më intensivisht për rajonin dhe të marrë seriozisht rrezikun e ndikimit rus. Vučić tani po përjeton protesta masive, qeveria e tij po dridhet keq dhe trazirat në Kosovë të organizuara nga grupet kriminale të lidhura me të janë mënyra e fundit për të larguar disi vëmendjen nga dënimi i tij politik. Mirë po me Vučićin shkojnë edhe aleatët e tij nga Perëndimi. Nëse nuk do të kishte aleat nga Perëndimi në radhë të parë nga SBA, të cilat e mbështesin atë, Vučić nuk do të ishte në gjendje të bënte një fuqi rajonale dhe të bëje një hegemoni pa precedent që destabilizon shtetet përreth, edhe i cili u përpoj të bashkonte Malin e Zi me botën serbe. Në mbështetje të Vučićit dhe hegemonisë tij rajonale, shquajnë tashmë të përmendurit Christopher Hill dhe Gabriel Escobar,
të cilët si që mësojmë nga burimet diplomatike, tashmë do të ndajnë fatin e tyre me autokratin serb. Vučić nuk i përmbushi pritjet e perëndimit, të cilat në radhën e parë bazoheshin në faktin se ai do të normalizonte marrëdhëniet, pra do të njihte Kosovën. Ai ka 10 vjet që evonon atë proces, duke menduar se do të mund ulet përgjithmonë disa karrike dhe të manipulojë me diplomatët perëndimor. Tani duket se perëndimi dhe veçanërisht Washingtoni e kanë humbur turimin dhe po e lëshojnë Vučićin ujë, thonë burimet tona diplomatike, të mirë informuar. Përveç njohjes Kosovës, Vučićit ju kërkua që të distansohej nga rusët dhe aje bërit kundërtan, ajo vetëm që nuk u distansua nga Rusia, por të regohet se gjatë gjithë kohës po afrohej më shumë me Putinin, sepse nuk lejohej që putej prej di. Perëndimi e kuptoi se diktatori rus Putin e ka në grusht dhe se Vučići ka më shumë frikë nga Moska se sa nga Washingtoni apo Brukseli. Është e pashmangshme që me largimin e Vučićit largohen ata që ishin përgjegjës për zbatimin e politikës amerikane dhe që mbështeten autokratin serb në politikën e tij. Pra, Hill dhe Escobar, kështu thonë burimet diplomatike. Shëbat kanë arsye të shqetësohen, sepse ka arsye të jetë zhgënjur Shëbaja me performancën e diplomatëve të saj në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Gjë që u shprehi direkt në seancën e fundit të komisionit SAD. Hill ishte mbështetësi kryesor i Vučićit, ndërsa Escobar, në mungesë të mençurisë diplomatike, vazhdon të mbështesë projektin e dështuar të shtetit të madh, Ballkani i Hapur, i cili është vetëm sinonimi i botës serbe. Ata përfaqësojnë një zhgënjim të madh për diplomacinë amerikane, por nuk do të thuhet kurrë zyrtarisht. Prandaj, të dy do të hiqen nga pozicionet e tyre aktuale. Hill gjithsesi ka të gjitha kushtet për pension, dhe Escobar do të mbahet sa më larg nga Ballkani Perëndimor. Kështu thonë burimet diplomatike. Mirë po, historia nuk do të përfundoj me kaq, sepse Shëbat do duhet të gjejnë përgjigje për pyetjet. Pse Hill dhe Escobar ishin kaq të afërt me Vučićin? Pse e lavdëruan aq shumë? Në Washington, ata duhet pyesin veten nëse Hill dhe Escobar e vlerësuan gabim situatën, gjë që i bën ata diplomat shumë të këqij. Ose nga ana tjetër, nëse ka element të korruptuar në diplomacinë amerikane, për të cilat media dhe intelektual të rajonit flasin dhe shkruajnë prej kohësh. Për Amerikën, zgjidhja kësa çështje është shumë e rëndësishme, sepse nëse konstatohet se Hill dhe Escobar ishin në ndikim korruptiv nga Beogradi, bija serbe e kryesua nga rusofoli i vijës ashpër Aleksandar Vulin, duhet të ketë ditur për ta, prandaj nëse ka pasur korrupsion në mesin e zyrtarëve amerikanë. Atëherë edhe shërbimet ruse kanë informacion për këtë çështje përmes Aleksandar Vulin, i cili ja dërgon informacionin fillimisht Nikolaj Patrushev, shefit sigurimit Putinit, edhe vetëm pas Vučićit. Edhe kjo është ideale për shantazhimin e diplomatëve amerikanë, që në fund fundit hap një kuti pandore me probleme të mëdha për administratën amerikane. Kështu shkruan autori Balša Knežević, të cilit ju referova në analizën e publikuar nga Balli Kombëtar. Faleminderit.